Gazeta Bulqiza feston një vjetorin e botimit, një pasyre gjallë e së sotmes dhe të kaluarës së kësaj zone, si një rreth i njohur për vlerat e saj ekonomike, kulturore, historike dhe fetare. Në promovimin e gazetës morën pjesë deputet, shkrimtar dhe intelektual nga fusha të ndryshme, të cilët vlerësuan këtë gazet, si zërin e problemeve të zonës dhe promovimin e vlerave të qytetit. Ka një vit që gazetarët, intelektualet të Bulqizës të Dibrës, kanë shkruar në këtë gazet, kanë promovu Bulqizën, kanë treguar që Bulqiza ka histori, ka treguar që në Bulqizë ka intelektual, këtë e bëri të mundur gazeta Bulqiza. Në njën nga shtyllat e saj ka gjetur pasurinë e kaluar e Bulqizës me shembuj të spikatur të personaliteteve të quajtur bulqizak që kanë dhënë kontribute të vlyera në fusha të ndryshme të veprimtarisë shoqërore, ekonomike, kulturore dhe fetare. Vlerësoj shumë ata që merren me gazetën, stafin e gazetës, ata që e financojnë gazetën, ata që punojnë tamam ditë e natë për gazetën, sepse aty brenda është janë njerëzit e Bulqizës, janë njerëzit e Dibrës, janë njerëzit që kanë dhënë me të vërtetë vlera të rëndësishme në këtë vend. Vetë botuesi i gazetës Bulqiza Edmond Isaku nënvizoi rëndësinë që ka kjo gazetë në pasqyrimin e realitetit të problematikës vlerave dhe traditës. Ju falenderoj njërë ju stafit të televizion News 24 për gjithçka bëni për informimin dhe komunitetit. Unë vendosa ta rihap gazetën për një arsye shumë të thjeshtë. Mbas një takimi me antarët e shoqatës dhe të stafit gazetës, nësi diskutimit të gjatë, u tha që arsye që ne do të hapim të gazetë është promovimi i vlerave të zonës të Bulqizës. Kjo ishte ndicja që mu më bëri të më pregu dhe më bëri që të vendosë më njëherë. Ky është një investim ekonomik dhe social-kulturor që bën për Bulqizën botuesi Edmond Isaku. Bulqiza i ka dhënë Shqipërisë, i ka dhënë shtetit dhe mendoj se ka pas dhe ka vlerat jashtëzakonshme cilat duhet ngrihen në nivelin që duhet ta kenë edhe që meritojnë. Nuk është gazetë tendencioze, gazetë mistrece. Ajo ka parsor problemin, nuk ka parsor individin. Numri i parë i gazetës Bulqiza doli në maj të vitit 1992 me nismën e një grupi intelektualësh të Bulqizës që morën përsipër të pasqyrojnë jetën e qytetit minatori.